O ti i cili thua, edhe nëse him në gjehenem, një dit do të dalim prej ti në regull, provoje njëherë zjarin e dunjas. Provoje njëherë zjarin e dunjas, e zjari ahiretit, e zjari gjehenemit, ashtu si që ndodhi me një djalosh, me një student, tek i cili ishte një studente e dashuruar shumë, duke qëndruar ky i ri në banesën e ti, hapet dera dhe hyn një femër, hyn një vajzë e cila e donte shumë këtë djalosh, u mundua dhe u përpjek që t'i afrohet ati, mirë po aj e kundërshtoj ate. Atëherë tha, nëse nuk më pranon ti mua, unë do të bërtas dhe do të thiri me za dhe do të dalin gjithë të tjirët nga banisat e tyre, duke e kuptuar që ti ke dash të veprosh me dhunë dhe i meje. Atër ki i ri u mundua që të gjinë zgjidhje, i tha asaj, prit vetëm pak, dhe shkoj në kuzhinën e ti dhe e mori një qiri dhe e dhezi atë dhe e vëndoj dorën mbi te, duke i than vetë vetës, o nefsi im, o shpirti im, a je në gjendje ta durosh këtë zjarë? Nëse nuk je në gjendje ta durosh atë, val, a do ta durosh ti zjarin e gjehenimit? O, nefsi im, duke i fol vetë vetës, u afrua kjo vajzë dhe pa atë në atë gjendje. Kur i dëgjoj këto fjalë, i rjedhen lotët dhe u pendua tek Allahu Azza wa Jall, e të cilve ma vonë Allahu u amundsoj një martesë e cila ishte martesë halal.